shkonin në punët në barë, na kujtonin këtë pjesë të biografisë. Kur shkonin punët keq, më thonin që shikoje nga familje, ku dy në pasur edhe... Në këto kushte, në vitin 1968, kur ju drejtonit muzeun e Labinotit, e kështë në dykëshyrje, ka vizituar muzeun e Labinotit, që njifet për shtabin e luftës në shëndare, e Enver Hoxha. Dhe ju keni pas një takim e Enver Hoxha, ndërkohë që Xhaxhajin e këshit në burg. Si ka qënë kjo? Shiko, sepse ai sistem, thash ishte ngriva, e ke parasysh lojën ngriva shkriva. Pa tjetër që po. Një ishte ngriva, pas ishte shkriva. Dhe në atë kohë, mua më quan në 66 në Elbasan për qarkullim. Duke u qenë sepse isha nipi i Selim Cekës, që ishte akoma në burg. Në burg, dënuar. Ishte burg politikë. Dhe më hoqën nga universiteti. Ndërkohë nga babai kishe respektin e masë, ishte arkeolog i respektuar. Atë se prek të njeri. Ishte respektuar. Se prek të njeri dhe në dhe në kur habite, i thonë, që kanë me ty? Ta ishë vlajim. Po, i thashmë, se ke Xhaxha? Po ta kishe Xhaxha, të ta kishe pësoj, ke vlapër dhe së gjendje. Dhe nga i ambient, duhet kujtojmë që viti, në 62, kër u prishë me rusët, dheri në 66, ka qenë një vit liberalizmi në Shqipëri. U kryuat në e fryma, i kështarë nga rusët, dhe patë një zhvillim të gjithësanë, shumë kultura, arkeologia, dhe universiteti, u kryuat në grupe shkenstarës të ri, si që ishim në një grupe dhe në arkeologi, patëm gjitha mundësit për të punuar. Dhe më kujtojë dhe geologia, për shumë, Max Uqi, Eftim Dodona, Astrid Turku, për të thënë disa kishin, i shkoja se bënim edhe analizat geologike, dhe kishte një entuziasm këtë rritë që diçka po bëhesh, dhe padi një goditje që dha partije punës në atë kome Enver Hoxhën, kam i denë pasin faktit parë, 66-67. Kjo goditje e para që... Goditje e parë dhe goditje e dytë e erdi në 75. A 75. 75. Që që... Këtë akimi me në Verogjën, si ishte si? Me në Verogjën isha drejtori muzeot, pa varsit se të më vitën e parë më shuan në shkollë pedagogjik, duke parë që isha shumë aktiv me arkeologjin, me gërmimet, bëra gërmimet e parë arkeologjike që bënë në Elbasan, me mëruan drejtori të muzeot, pra ishte nga në atë kohë sekretari i parë i partijës që ishte në Elbasan, kishte fuqi që... Kush ishte sekretari parë, kujtojt e emri? Ishte Menzelgjiu, ishte një burri i jashtë zakonë. Po pra se Elbasanit ishte një zotni, se e ka rrujtu këtë. Po, ishte me të vërtet një zotni. Dhe me mëroj, personalisht e nuk ishte asë një lidhe, por ishte Miki Ngusht me Ganis Trazimirën. Ishte drejtori Institutit Monumenteve. A, kupo. Dhe funksiononin këto lidhe, dhe anit mos bëjmë analiza më pjata. Nise, jo, aji me vetën e vetë ka bërë alamet e mërimi, se në rritan të cekët që... Dhe, këshu që me mëruan drejtorit më, dhe mora me njerë dhe tyrën për të bërë muzeun e Labinotit mas një viti, sëpse ishte 25 vjetori i krimit shtabit për gjithëshum, këshillit për gjithëshum nacional shrimtar, dhe i, po themi, ushtris në 10 koriku, që ishin një pjesë e tyre njarë ishin zhvilluar në Labinot, dhe morën përsi për shpinë e baholëve që e kishën dhuruar ata në atë kohë, ta kthejnë në muze, këshu e bëra gjithë punën me një grup të shkëllqyër elbasansish, që duhet i kujtoj tani me Andon Lakurikin, me Bukuror Sejdini, që ishte prap piktor që u angazhrua, edhe Isufek Meqqiu, që ishte një teknik i jashtë zakonshëm, i burë, i rralë, dhe bëm një muze unik. Ka thajnë Verogja se kjo. Edhe erdhjen Verogja për të bërë në kurimin. A, e nostalgjikë, dyrë. Kjo nuk është prejnë Verogjën, sigurisht, që. Edhe... Jo, ju emocionuat pak, apo... Besoj që... Këshu që, naturisht, ishte emocion. E kam shokiruar gati një orë në duke në ato vitrinat e... Edhe më tha që në fillim, tha, mos në i shpjego se këto puni kemi për vetë. Në luftën e kam për vetë. Një loj me galomanie që kishtë e pa tjetër, po një thash, jemi për të pjekur të bëjmë këtë atë e kështu me radhë. Pra, aty pas, raportit kishtë Zeusi me pjesën tjetër që shoqëron dhe kushtë dhe Ramiza Lia. Ramizi ishte pak më afërti, ndjesh në vërësi, dhe pjesa tjetër e ministrave, ku dyun e antarët biros, ishin pëthu e se djithje shoqëronin, ishin në një presion të vazhdushëm që vinde për ti. Kështu që... Tani batut Gjero Kastriqe, i si që kështë e kënë?
nuk tani nuk kam ja, nuk, ka, nuk okay. kam mbajtur shënime nga ajo kohë, por kur i thash që dhe më kishtë në dhënë detyrë që ti thoja të mbante të linte një shënim tek libri, kishtë më përgatitur dhe librin. Po? E tha, shiko, për shkruar poezi, tha, është edhe tha për njërin nga prej tyre, nuk boja them emrin, por e tha me një batut që tjetrin e konsideroj si asgjë. Për këto vjesha ta jepja se i shkruan. Po kush ishte kjo? Po tash. A mund t'i themi ca emra? Nuk po e them. E kishe vetë në shpurën e vet. Po patjetër. Jemi në fund pjesës parë, profesor, bëjmë një gëzuar me Stone Castle. Është një verë speciale që na sjellin miq nga Kosova. Ja ku e kemi. Në fakt është një prodhim tradite, prodhohet në Kosovë, nga është kompani nga më të njohurat, e shuar për verë dhe për aki. Pronari i saj është Rustem Gecaj, që ndodhet në SBA.